Kryetari i Komunës së Gostivarit, Nevzat Bejta, pas dite në shkollon filore bashkimi, realizoi të drejtën e votimit për zgjedhjet parlamentare. Kryetari i Komunës së Gostivarit, duke shpresuar për një procedurë të rregullt zgjedhore, ka ftuar qytetarët e Gostivarit të dalin masovikisht në votime dhe secili të votoj lirë në bazë të bindjes partijake. Sot është një ditë e mirë për gjithë qytetarët e Komunës së Gostivarit, që ato të zgjedhin zgjedhësit e vet për në kuvendin e Republikës e Maqedonisë. Prandaj i ftoj gjithë qytetarët që ta shfrytëzojnë të drejtën e votës me daljen e tyre në votim dhe votojnë si mbas dëshirës e tyre. Ato e forcojnë në demokracinë edhe punojnë në interesin e gjithë qytetarëve në Republikën e Maqedonisë. Po nga hulumtimet tona deri tash zgjedhjet shkojnë mirë. I mund të themi janë zgjedhjet më të lira, më të qeta. Me këtë tregojmë edhe na si shqiptarë dhe si qytetarë të Republikës së Maqedonisë, veçanërisht si qytetarë të Gostivarit, se jemi për demokraci të vërtetë, se demokracia e vërtetë do i sjellë qytetarëve të Gostivarit dhe qytetarëve të Republikës së Maqedonisë të mirat të cilat ata i dëshirojnë.